Nuk do të tregoj një sen, s'po përmendi me emër, një shok jam i shumë i mirë. Ë 8 vjet e ka bo lutjen e njëjtë. 8 vjet. Të njëjtën, me pikë me presje që thonë. Mas 8 vjete, njonin për namazëv, ka thonë me vete, a diçka, nuk është të mu pranu kjo do, nuk du me bo mo. Mas 4 ditë ju ka pranu doja mas 8 vjete. Kjo është njana prej atyne që në akademi ku punoj unë, edhe me njerëz që unë i flas, ju tham tekstualisht. Shpesh herë, dëshira e madhe për pas diçka, bëhet pengesë për mos me e pas. Kështu që po, thuje duan, thuje lutjen, edhe lëshoje. Leje në dorë të Zotit. Për ndryshe, pranimi i duas tina është sakt qysh e ka kërku. Sakt qysh e ka kërku për 8 vjet. S'po përmeni për çka është, se është... E kur i ka ardhë? I ka ardhë masi që e ka lanë e diçka, Zot. Nuk po, po më duket muhabeti i tina me Zotin është, po më duket kom lodh me që do që 8 vjetën e ty, pesho që nështë as nuk ka për mu bre që ke qenë të kërkune. A ka djala qik? Jo, nuk është për fëmijë. Jetë kallzoj tani. Okej. A ka pas tash po të kthejna, po kthejna edhe një herë tek profesioni edhe, mm -hmm. po edhe te jeta. Mm -hmm. Pse jo? A ka pas një moment met kur pavarësisht sakrificës tane, pavarësisht energjisë që ja ke dhënë, pavarësisht veprimeve që i ke bë, të ka ardhë majet hunës edhe je nalë ke thonë, fala ja, vlen që kjo. Nuk po tham dëshpërim. Po. Po një farë doze kur thu s'po shtyhet o vlla. A ja vlen? Po. Ë shumë shpesh. Ë unë e veç një sen për shembull që unë e kam veç një unë nuk jam modeli më i mirë. Mos më mos më ngoni mu çfarë po them. Unë jetoj qështu po mu mos më mos më ngoni se si unë pro, nuk po du të më thonë se o problem, po nuk bën se unë e urrej zonën e komforit. O zemra. Unë nuk muj me nejt veç me një sen. Unë nuk muj me prit uh, unë e urrej punën 8-4 njëri. So burg. Mos më ngoni. Please. Po më ngoni çfarë po thon, po mos ja bëni kështu se nuk u të ju garantu. Është burg, 8-4 o burg, ti je robot. Ti në shkollë mëson qysh mu bo robot. Shkolla krijon punëtor. Menon e pak ma fellë që po them. Shkolla krijon punëtor, nuk krijon biznesmena. S'ka liri financiare. Ai të mëson qysh ti me shku tangan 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 tangan, unë të me pauza dalë.